Duket se për turistët të gushtit, kjo fundjavë nuk është tepër e qetë për të pushuar, pasi moti pas temperaturave mbi 39 gradë Celsius ka risjellë rreshtje në të gjithë vendin. Gjatë fundjavës pritet që të ketë edhe stuhi në disa zona të vendit, favorizuar kjo edhe nga era të forta dhe me ulje të ndjeshme të temperaturave, duke arritur në vlera ditore nga 9 deri në 33 gradë Celsius. Padyshim që ky nuk është një lajm i mirë për të gjithë ata që kanë planifikuar që të pushojnë këtë periudhë, po sipas të dhënave të Meteoalp, duke filluar nga java që vjen, temperaturat do të vijojnë të normalizohen, duke u luhatur në vlera edhe më të larta se gjatë kësaj fundjave, nga 19 deri në 39 gradë Celsius. Ashtu siç ishte parashikuar, edhe gushti të përfundonte me temperatura të larta, ku disa zona do shënojnë edhe temperatura deri në 40 gradë. Në një zonë izoluar do të ketë rreshtje shiut të përkohshme dhe ulje të temperaturave, por në zona bregdetare temperatura do të mbeten të larta.